Vazhdojmë flasim për harmoninë fetare, megjithëse nuk është lajm fakti që në Shqipëri ka harmoni edhe bashkëjetesë fetare. E vërtetë, nuk është lajm. Por natyrisht sapo ju sollëm rrëfimin e një familje, njëjti gjak me dy fe të ndryshme. Dhe në RFE dhe zoti Skënder Doçi në fakt se si gjyshi i tij kishte vendosur që vllajin ta kthente në musliman. Zoti Skënder ka qëndruar me ne, ndërkaq na janë bashkuar imami Ylli Kura, përshëndetje, mirë se vini, pastori Ylli Doçi dhe teologu Miron Cako. Përshëndetje, mirë se vini. Dhe për ta thyer pak këtë gjini që kemi në studio, kemi Doralda Tanellarin, sociologen në lidhje të drejtë për drejtë. Doralda, përshëndetje. Mirë se vjen. Si ju duk rrëfimi? Pastor, ju po thoshit që keni lidhje gjaku me Skënder Doçin? Me siguri që kemi, sepse unë jam Ylli Doçi, ky është Skënder Doçi. Por baba im më ka thonë që para 300 vjetësh ne kemi zbrit nga lura. Do me thonë, nga lura në matë. Nga lura në matë. Dhe fshati i babi tim quhej Prell. Dhe Skënderi mu po më thotë që në vitin 1700 çdo muaj prill për 3 vjet kanë hik nga lura sepse si kalon turku me mbjell edhe s'kan pas buk. Edhe kanë hik nga lura me shku me i vend tjetër. Dhe prill ka qenë koha kur ata kanë zbrit nga lura dhe kanë ardhur në një fshat të matit dhe ja kanë vënë emrin me sa duket Prell. Edhe Prell e ka emrin fshati gjyshit, fshati babës tim. Kështu që tani Ylli Doçi vjen nga një familje me traditë muslimane, sepse ato që kanë hik nga lura, kanë qenë nga grupi musliman i Doçve të lurës. Pra nga vllai i gjyshit që u bë musliman. Nga kushërinia Zoti Skënder. Bravo. Dhe Ylli tani Doçi që u lind në një familje. Po ju pasini qenë me uftut e pjesa parë. Tash Ylli Doçi që vjen nga një familje me traditë muslimane si Skënderi, po, është bërë i krishterë. Ky është lajm. Ky është lajmi. Po. Dhe sot nuk ka lajm që ne kemi harmoni fetare. Lajm sot është që edhe Skënderi do bëhet i krishter. Dhe zoti Skënder do bëhet i krishter, pa ish musliman. Po nga nona. Do të konvertoj, do të bëj krishter. Bëj shaka, bëj shaka. Mund të flas? Po patjetër. Nuk kam nevojë të morem për këtë, unë ke kisha kom Gjergj. Jam i regjistruar ke kisha nga babi, emrin Gjergj. Okej. E ke parasysh. Jeni i pagzuar. Kurse në gjendje civile, jo i pagzuar jo. Jo i pagzuar. Vetëm në kishte. Lura ka pas regjistrim me kishe fetare. Unë dita linjën e gjyshit. 1820 gjyshi ku ka linjë edhe të babit, edhe të gjagjit. Sepse kisha mbante një regjistër. I di gjitha të linjët. Pra ju në kishe keni Gjergj emrin. Në gjendje civile Skënder. Ke kisha Gjergj. Nuk e harron origjinën. Në gjendje civile jo, në gjendje civile jo. Megjithatë ja ta flasim pak me Miron. A njihet lura për këtë bashkëjetesën fetare edhe bazuar tek studimet që mund të jenë bërë, tek shkrimet që mund të jenë trashëguar? Shiko, dhe lura dhe gjithë Shqipëria ka specifikën e vetë. Ne jemi një vend që këtu kanë kaluar shumë kultura dhe fe, dhe mund të themi se shqiptarët janë treguar pragmatist. Edhe në çështjen fetare, pra ata kanë zgjedhur diçka që ju është përshtatur dhe mund të themi që e kanë pranuar ose kanë përdorur dhe fen për mbijetesë. Nuk kemi vetëm në Lurë, kemi edhe në vende të tjera të Shqipërisë, për shembull në zonën e Shpatit, në zonën e Elbasanit, atje kemi banorë të cilët në kohën e pushtimit osman, për mungesë të përballimit taksave, ata u regjistruan si musliman, por mbanin traditën e krishterë, kishin 2 emra, dhe pastaj kur u shliruan nga turqit, u kthyen në të krishterë. Kjo është një mënyrë pragmatizmi, si thash, për të bijetese, për të ruajtur atë jetesën e tyre. Por prap, kjo nuk do të thotë se mund ta përshëndesim nga ana fetare. Se? Sa do ju ngacmoja te kjo pikë? Se nga ana fetare ju jeni klerik, kështu që... Po, për ne të krishterët, Zoti Jezu Krisht thot, ai që do më pohoj përpara njerëzve, dhe unë do ta pohoj përpara Atit tim. Ai që do të më mohoj dhe unë do ta mohoj. Kështu që për ne të krishterët, pohimi ka të bëjë direkt me shpëtimin dhe e kundërtash me mohimin. Prandaj nuk pranohen nga ana fetare këto mënyra të ndryshimit ose konvertimit. Është quhet mëkat? Patjetër, për ne është mëkat në qoftë se ne mohojmë besimin e krishterë. Tash ju keni dalë në një temë tjetër. Keni kapërcyer nga dimensioni kulturor, nga dimensioni shoqëror, keni kalu këtë dimensioni teologjik. Fetar. Jo, po ose fetar. Dakor? Kështu që nëse do flasim për dimensionin teologjik, atëherë ne
kemi tjetër bisedë. Po, pse ka një problem që t'i prekim të gjitha dimensionet? Pse? E di pse? Pse? Sepse në nivelin shoqëror, ne shqiptarët kemi harmoni. Më kupton çfarë do të thotë? Që Skënderi dhe Leshi janë vëllezër. Dakor? Ky është niveli shoqëror. Por në nivelin teologjik, Skënderi mund të shkojë ke xhamia, Leshi shkon ke kisha. Dakor? Dhe ka mos përputhje teologjike. Dhe për aq sa teologjia është e rëndësishme për Leshin, dhe për aq sa teologjia është e rëndësishme për Skënderin, ata nuk bin dakord. Por për aq sa është e pa rëndësishme, ata nuk flasin për teologjinë, flasin vetëm për Mirë, ne po shoqërinë. përpiqemi të kuptojmë çfarë ka ndodhur. Prandaj studimi im që kam bërë për këtë punë është kjo, që ne në Shqipëri kemi harmoni shoqërore, por nuk kemi akoma tolerancë ndërfetare në nivelin teologjik. Dhe duhet të zhvillojmë tolerancën ndërfetare. Nuk kemi harmoni. Kemi harmoni shoqërore. Po jo fetare, jo ndërfetare. Dëgjoj një herë, se këtu e bëni harmonia shoqërore është midis fetarëve të ndryshëm. Pra, Leshi është fetar i ndryshëm, Skënderi është fetar i ndryshëm. Kanë harmoni shoqërore, por tolerancë. Niveli i diskutimit teologjik është një nivel tjetër. Dhe këtu akoma ne shqiptarët nuk kemi tolerancë ndërfetare. Pse? Sepse toleranca nënkupton 4 elementë. Cilët janë 4 elementet? Mos i harro. 1. Ta dish besimin tatë, ta dish mirë. 2. Ta dish besimin e tjetrit, ta dish mirë. 3. Ta dish që besimi i tjetrit nuk është i ngjashëm me tëndin. Se po t'jetë i ngjashëm me tëndin, s'ka nevojë për tolerancë. Ta dish që besimi i tjetrit është i kundërt me tëndin. Me tëndin. 3. E katërta është ti je gati të pranosh madje edhe konvertimin e çdo kujt, pa pengesa në pikpamjen e tjetrit. Kjo është toleranca ndërfetare. Mungesa, nëse i quaj mungesa e tolerancës, te kleri, se te njerëzit nuk e shoh. Jo, ke kleri, ke harmoni sa dush. Po tek njerëzit më fal, me sa kuptuam, më korrigjoni nëse jam gabim, Zoti Skënder na tregoi për katolik që ngriheshin dhe gatuanin për t'i bërë gati syfyrin muslimanëve. Pra e kuptojnë ndryshimin e fesë. Shumë mirë. Jo, nuk e kuptojnë. Sepse ai është niveli shoqëror. Aty ne do jetojmë me njëri tjetrin, aty ne respektojmë njëri tjetrin, aty kujdesemi për njëri tjetrin. Po, a nuk fillon nga respekti për njëri tjetrin në raportin shoqëror që mund të ullë këtë... Atë e kemi ne. Do me thënë, mund tjetë hapi i parë për shkuar në një bashkëtes, se ne kemi edhe vënde ku toleranca fetare është zero. Më lejo pak, për shpjeguar pak më tepër këtë gjë tha Ylli. Toleranca fetare në një farë mënyre, ndoshta nuk është një fjalë e dur, sepse kur themi tolerant, më falësh, më kupto. Tolerancë do thotë që unë të toleroj ty si më i fort, ti që je më i dobët, ose unë jam më i ditur, ti që je më i pa ditur. Spije dakord, pastore. Pra, problemi është ky, toleranca ndoshta nuk shkon, por harmonia është më mirë, sepse do të thotë, ne jemi të kundërt. Ne nuk mund të themi që jemi të njëjtë. Pastore, të lutem se po të shoj gjithkohës që të nuk kemi të njëjtë. Nuk kemi të njëjtë. Ngatron dy gjëra. E para, unë e kam mik prej kohësh. Ska lidhje, keni mendimet ndryshme. Po s'malet ta marrë në fund. Jo, ndryshme. sepse fjala tolerancë duhet përkufizuar më përpara. Fjala tolerancë nënkupton jo një më të fortë se sa një tjetër. Fjala tolerancë nënkupton. Jo. Fjala tolerancë nënkupton pranim i tjetrit si i barabartë dhe i ndryshëm. Pra, pranimi i tjetrit si i barabartë, megjithëse është i ndryshëm, kjo është toleranca. Por, miku im ka arsye. Për kufizimin tuaj. Po miku im, arsyeja pse e thot miku im këtë, sepse ortodoksët kanë jetuar nën sundimin osman. Dhe osmanët gjithmonë ju kanë thonë ortodoksëve, ne jemi tolerantë, sepse ne po ju lejojmë që ju të merrni frym. Se ne jemi shumicë, ne jemi më të fortë. Dhe ky është gabimi që vjen nga ky kuptim i tolerancës, nga ai kontekst historik. Kurse unë po e përkufizoj tolerancën në kuptimin teologjik. Ta mbyll vetëm si koncept harmonia. Harmonia fetare, shiko, do të thotë që ne të gjithë, tu si fetar, përfaqësues të një feje, ne jemi të ndryshëm nga ana teologjike. Por kjo nuk do ta thotë që ne mos bashkëjetojmë me njëri tjetrin. Sepse një nga konceptet bazike të feve monoteiste është liria e të menduarit, e të vepruarit, pa hyrë në punët e brendshme. Pra, këtu ne në Shqipëri kemi gjetur këtë kodin
që neve nuk ndërrym në besimin e tjetrit dhe bashkëjetojmë në ato që janë të përbashkëta, qielli, toka, probleme shoqërore sociale. Vjen një besimtar dhe thot, unë dua të konvertohem, dua të bëhem musliman. Në krishterim, Krishti thot, kush do të vinë mbas meje? Dhe asnjëherë nuk ndalohet një njeri të largohet. Krishti thot, doni largoni. Prandaj ne e kemi të lejuar konvertimin ose dhe largimin. Dhe largimin. Okej. Ka mundësi? Po. Dëgjoj. Që të përfshin dhe zotin Gura. Po shkurt. Lura ndryshon me të gjithë këta. Pse? Pse? Ne kemi një tolerancë të veçantë me të tjerët. Gjagja im ka qenë katolik, Zërdoqi. Po. Ne kishim 2 teqe në Lurë të shërbimit. Teqet e Serenit për zakonet për që bate Lura dhe nuk shërbet e popullit. Teqen e Kalisit për shërbim populli. 2. Tashi, një muj, Ramazan, teqja Serenit vinte në Lurë. Të rovin e parë, si që i thonë gjuhë turke, të rovin e parë, fali ke Zëvdoqi në Lurë. Katolik. Zefi. Të Zefi. Zëvdoqi në Lurë, 30 ditë Ramazan, nuk hante, as nuk pite, vetëm pite duhan. Zefi. Pse Zëv nuk pi? Duhan pi, jem katolik. Ta di Lurë dhe jem katolik. Por, baj Ramazan se... Buk e uj nuk ha, dhe të ha me shehin, në darkë. Kjo është respekt. Për respekt shehit. Okej. Kjo është Lura. Një sekundë, edhe i gjatë tjetër. Një nërshim. Më falja. Unë majmen ku isha i vogël, i ri, sot jam 80 vjeç. Majmen, shkoshim në kish, gjitha katolikve ishin kemesha, gjitha muslimane në digjoshim. Por unë isha muslimon, por gjithin... Ishin brënda në kish, edhe muslimanët. Brënda në kish. Po unë pse isha muslimon, e kom pas babën katolik, ose gjithin e kësha katolik edhe unë. Shumë e bukur se nga ngacmove. Ta pysim zotin Gura. E kundërta ke xhamia. Tash i dalim këtu ke xhamia. Po? Por ne them që feja katolike ka pasur lëshim më shumë. Ka qenë më tolerante. Më tolerante. Dakor. Ke xhamia nuk na lejohet të shehim me një katolik të marrëna. Okej. Priçim jashtë ne katolikët. Okej. Kur dilshin besimtarët musliman nga xhamia, boshin bajram ke xhamia. E bukur. Po jo më rënë. Tani, zoti Skënder, do ndalojmë pak që ti përfshim dhe të tjerë, se po na presin dhe të ftuarit të tjerë. Tani, zoti Gura... Shiko, shumë emocionuese kjo që thotë zotni Skënderi dhe unë nis nga ky realitet shumë i veçantë për Shqipërinë. Po sa që vetëm për këtë, për fatin e mi e ka darë zotin, 2018 në gusht kam qenë Lurë. Ju besoj e njihni atje është Nikol, e përshëndes nga këtu, i zotni burri vjetër, Nikol Vladi. Dhe bashkë me atë, kemi vizitu edhe kishën, që besoj do tjetë e vjetra që mashin ata regjistrat e ka hershëm. Po, dhe edhe xhamin po ashtu, po, aty ju e dinë më mirë sa unë, se unë vetëm një rast. Dhe në shumë dallim, biles është vendi me e korrigju, ato që shehu, tashti ata janë të ndjerë, që nuk ka lejuar që të përfshien vlezda po djemt apo xhallar në xhami, jo në ritual, po në prezencë, a dite, unë prape përshëndes në emër gjithë bashkëvëllezërit krishterë, Nikola na ka shoqëruar ne në faljen e drekës, me prezencë, Nikol Vladi. Pra ju po i cili është katolik. Po, shërbente bileset e kishë. Dhe ju ka shoqëruar në faljen e drekës. Në faljen e drekës kemi qenë 10-15 burra aty nga të Lurës. Nuk po përmend emrat, po. Pra mundet që besimtari katolik të hyjë në xhami, zoti Gura? është përcjell dhe në televizion. Në gusht 2018. Pra mundet që besimtari musliman të hyjë, katolik të hyjë në xhami. Edhe në asjell. Po të marrë pjesë në rit, lejohet nëse dëshiron të në rit, në falje. Ai ndoshta edhe ai formimi i vet fetar ndoshta se lejon. Është tjetër kjo gjë. Nëse është një, siç unë jam muslimane dhe kam dëshirë të shkoj në kishë të ndes një qiri, kam dëshirë ta bëj. Këtë gjë dhe e bëj. Nuk më ndalon njëri. Nuk më ka ndaluar njëri deri më sot. Jo, nëse edhe para përgatitja atje nuk ka drejt askush që të mund ta ndalojë të përfshihet apo të hyjë dhe të përfshihet në ritualin e momentit, ditës se çfarë mund të jetë. Po nëse besimtarët musliman tuaj që ju ndjekin le të themi, thonë që kanë dëshirë dhe duan të ndjekin një mesh dhe të shkojnë në kishë, çfarë u thoni? Kjo është ajo që thot miku im pastori. Kjo vjen tashmë hyn në sferën e formimit teologjik. Ai si mund marrë pjesë për diçka që nuk ka informacion, nuk ka dieni, nuk ka. Ajo është një pasim. Edhe në kishën e xhamit është një lloj pasimi i verbër. Një besimtar musliman ka dëshirë të shohë se si zhvillohet një mesh, edhe shkon në kishë. Ka dëshirë ta shohë se si zhvillohet një mesh.
zhvillim... Pikërisht pra, do ta shohë, do të Mund të mësoj, ketë do të dëshirë të lexojë edhe Biblën për kuriozitet personal, për informacion personal. Absolutisht. Apo e kundërta, Nisë sa feja besimtar është hapur, i krishter edhe zhvilluar sa që zhvilluar lexoj sot Kuranin. njerëzimi edhe mënyra e jetesës. Sot njeriu mund të lexojë dhe Kuran, dhe Bibël, dhe e harrova emrin e hebrejve, Aq më tepër pjesa, po, aq më tepër pjesa e atyre shërbysëve të parë, siç është fjala e pastorë apo teologë apo myfti e tjerë me radhë, u duhet me patjetër që të keni informacion mbi fen, po them, në rastin tim konkret mbi krishtrimin. Gjitha ato çka kanë brendësinë e vetë krishtrimi. Ndërsa besimtarët e thjesht pastaj, sado qofshin e kudo qofshin, është në varësi të mundësive dhe të dëshirave. Por pjesa klerikale e ka unë vetë personalisht, ka herë më para se 20 e disa vite, kam qenë prezent në kishat e vjetra në Stamboll. Pra kam parë zhvillimin e një meshe ditë diele. E qartë. Pra nuk ka asgjë ndaluese në këtë. Okej. Dhe anasjellta, Jo, absolutisht jo. e kuptoj, po ju se ju thatë nuk ka informacion besimtari. Sigurisht. Do marrë informacion, kërkon të di. Okej, informacione të tërgjë, por pasimi i verbër nuk do të thot asgjë. Jo, patjetër. Edhe Shumë që të shkojmë të Doralda. Jo, të lutem, ta mbaroj pastori, të lutem. Pra, duhet bërë një dallim me kujdes midis harmonisë shoqërore dhe tolerancës ndërfetare. Nuk mund të kemi harmoni ndërfetare. Pse? Harmoni ndërfetare do thot kjo që thu ti, që është sinkretizëm. Nuk mund të ketë harmoni ndërfetare. Pra që një besimtar musliman të shkojë të ndjekë një mesh. Nuk mund të jesh edhe musliman edhe i krishter. Nuk mund të jesh Jo të bësh krishter, të ndjekësh ke dëshirë të shkosh në mesh. Më fal, harmoni ndërfetare nuk mund të ketë. Pse? Po sepse besimi i krishter është ndryshe nga besimi musliman. Dakor? Kurse fjala harmoni nënkupton pjesë të ardhura bashkë, të integruara për një të tërë. Dhe nuk mund të ketë një fe që të përfshi edhe krishtërimin edhe muslimanizmin në një. Prandaj nuk mund të flitet për harmoni ndërfetare në kuptimin teologjik. Po në shpinë e Zotit Skënder, nëna muslimane, babai katolik. Ai është kuptim tjetër. Pastor, e rëndësishme është për ta përmendur. Nuk po flasim për një fe. Ne po flasim harmoni. Që do të thotë shoqërore, harmoni shoqërore të fetarëve të ndryshëm. Po. Harmoni ndërfetare, do më thonë në nivelin teologjik, nuk mund ketë sepse është sinkretizëm. Po sepse e pengon e vërteta. E vërteta është ose ke njëra fe, ose tek feja tjetër. Pra, një njeri mund besoj që toka është e sheshtë, një njeri mund besoj që toka është në mullage. Po besove në Jezu Krisht, nuk mund të besosh edhe në Muhammed. Nuk mund është, pra janë të ndara, po, sepse Krishtërimi thot, Jezu Krishti vdiq në kryq dhe urin. Po prit më modër, ta them pse. Krishtërimi thot, Jezu Krishti vdiq dhe urin gjallë. Vdiq si qingji i kurbanit, vdiq për lajën e mëkatit dhe urin gjallë. Kurse muslimanizmi thot, Jezu Krishti nuk vdiq, por shkoj direkt në qiell. Tashi, o vdiq, o nuk vdiq. Nuk mund të thush, unë jam edhe vdiq edhe nuk vdiq në pjetë e ka. Mirë, po e ka, islami e je, Hazretin Isa, po jo. Është koncept ide, nëse ti ke një ide, mundet do dikush të t'imponoj... Prandaj nuk ka harmoni në nivelin teologjik. Qak, po ne flasim, ndoshta jo harmoni, po ne flasim një respekt fetar. Respekt. Kemi fjallë tjetër, kemi fjallë tolerancë. Po dha, pastor, tolerancë lind nga dëshira për një bashkëjetim. Musulmanizmin nuk e kuptojnë tolerancën si që kuptojnë. Më falë, Zoti Doçi, pse u kthye në musliman? Ishte konjunktur pra për çështje taksas, për çështje pushtetesh. Problemi është ky, shiko. Unë jam dakord që ne nuk duhet të ngatrojmë problemin teologjik fetar me konjunkturat për mbijetesë. Por çështja është që harmonia do të thotë, ne i pranojmë fetë e tjera, jo në sinkretizëm, ke shumë të drejtë, jo sinkretizëm, ne jemi të ndryshëm nga njëri tjetri, por tolerojmë njëri tjetrin në harmoni të një shoqërie që do të jetojë bashkë. Ne ka emrin harmoni shoqërore. Dhe aq më tepër jam shumë i bindur që një besimtar i një feje mund ta le të themi ta kuptoj shumë herë më mirë një besimtar tjetër, sepse janë sepse kupton konceptin e lirisë. Mirë kupton. Mirë, gjithsesi kjo është kam përshtypjen në nivelin teologjik edhe çështje klerikësh. Se besimtarët vetë shkojnë si në xhami, si në kishë dhe janë shumë mirë me njëri tjetrin, siç kanë jetuar dhe bashkë. Ta dëgjojmë dhe Doraldën. Doralda, se s'të lëm të flasësh ta katër burra që kemi në studio. Po thoja, është shumë e vështirë të dominosh mes burrave. Por është shumë interesante. Është shumë interesante gjithë biseda dhe diskutimi që u bë aty në studio për të kuptuar realisht të diferencat që ekzistojnë
qoftë midis besimeve, por edhe midis termave që ne përdorim për të folur për besimet tona fetare. Është shumë e drejtë ajo që u diskutua aty në studio për pjesën teologjike, por le të flasim pak për pjesën sociale, sepse nuk besoj që asnjëri nga ne bën një analizë të tillë të detajuar në momentin se e ndjen se do të shkojë në kisht, apo e ndjen se do të ndjek rritet e besimit musliman. Por megjithatë, ne nuk duhet të heqim nga vëmendja faktin që ne jemi një vend i cili admirohemi për tolerancën fetare, pra për pjesën e solidaritetit dhe harmonisë që ne ndjekim me njëri tjetrin. Pastori nuk është dakord prap, do të... Lorela, vetëm një detaj, përse adhurohemi ne? Çfarë ndodh në Shqipëri që nuk ndodh në një vend tjetër të botës? Për të kuptuar këtë ndryshimin prap, pse ne jemi kaq të veçantë? Kjo ishte një pyetje shumë e vendë dhe unë do doja ta lidhja për marshimin e bardhë që ka ndodhur në Paris, nëse e mbani mend në rastin e Charlie Hebdo. Ku ne kemi patur përfaqësues të feve dhe aty është dhënë një mesazh shumë pozitiv për atë që Shqipëria është në gjendje që të bëjë apo të flasë në raport me shëndrimet fetare. E thash, unë nuk di të mbaj shëndrime teologjike dhe nuk jam këtu për ato, po di të them për rëndësinë që feja ka patur në mënyrën se si është strukturuar apo është vazhduar jetesa. Nuk mund të themi që ndikimi i fesë ka qenë i vogël apo minimalist, sepse ne e dim që ashtu si kundër u tha dhe në studio, ka patur periudha ku feja është lëkundur nga ndryshime të mëdha, por njerëzit kanë qenë ata që e ka mbajtur të gjallë dhe unë dua ta shoh në pjesën sociale, pra në pjesën e solidaritetit dhe mesazheve që ne i japim njëri tjetrit. Unë jam një vajzë e rritur, ngjitur me kishën dhe besimi im është krishter, por familja ime ka festuar edhe festa të cilat i përkisin fesë muslimane. Dhe nuk jam rritur asnjëherë me idenë se njeriu në jetë duhet të bëjë diferenca kur ka të bëjë me solidaritetin dhe me mënyrën apo fenomenet të cilat atë e bëjnë të ndihet mirë. Sigurisht këto pra ti thua fryma, tek ne qëndron fryma. Fryma e kësaj tolerancë, e kësaj bashkëtese, po. Dhe solidariteti janë një pjesë shumë e rëndësishme për shoqërinë. Pra ne jemi një vend i cili nuk ka konflikte të cilat inicijohen nga element fetar. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme dhe duhet nënvizuar vazhdimisht. Pra analiza fetare dhe teologjike që ju përket personave të cilët e studiojnë ato apo edhe zotrinëve të cilët janë në studio, është diçka e shkëputur nga ajo që njerëzit përjetojnë në jetën e tyre të përditshme. Qartë, pastori do të kundërshtojnë, nuk e di për çfarë. Vetëm dua të sjell qartësi. Kur ne themi që Shqipëria është e njohur për tolerancën fetare, Shqipëria është e njohur për bashkëtesën fetare, Shqipëria është e njohur për harmoninë ndërfetare, ne gjithmonë e kemi fjalën për këtë që unë po e quaj harmoni shoqërore të fetarëve të ndryshëm. Dakor? Pra unë kam bërë një libër që quhet Nga harmonia në tolerancë. E kam bërë në anglisht me qëllim që mos ta kuptojnë ata që nuk duan me e kuptu këtë fjalë. Pra, nuk ka si problem kur ne themi Shqipëria ka tolerancë, Shqipëria ka harmoni, Shqipëria ka bashkëtesë. Nuk ka problem kur ne e kuptojmë këtë në mënyrë popullore. Por nëse duam të qartësojmë diferencën midis diferencave teologjike dhe raporteve sociale, atëherë duhet vim në një kuptim tjetër për ndryshimet që ne kemi, që janë ndryshimet të pareduktueshme. Pra, muslimanizmi nuk mund të bëhet krishtërim, krishtërimi nuk mund të bëhet muslimanizëm, dhe muslimanizmi dhe krishtërimi nuk mund të jenë në harmoni ndërfetare në kuptimin e një feje të tretë, sinkretiste. Po mund të bashkëtojnë jo në nivelin teologjik. Jo në nivelin teologjik e kuptuar. Atëherë e ka emrin harmoni shoqërore. Më kupton? Kurse në nivelin teologjik mund të kemi vetëm tolerancë ndërfetare. Ta pyes pak Doralda, duhet të pyes ty të parën se kam përshtypjen duke qenë pjesa më e madhe këtu klerik do ta ketë pak të vështirë të përgjigjen të kësaj pyetje. Ose më saktë, jo të pamundur, jo për çështje informacioni, po se jeni në pozitë vështirë. A ka të bëjë kjo toleranca mbas edhe me faktin që feja, besimi fetar nuk ka qenë element identifikues i vetë kombit shqiptar. Në identiteti e kombit shqiptar, ndryshe le të themi nga italianët, ndryshe nga serbët. Për shembull, serb, ata nuk të konsiderojnë nëse nuk je ortodoks. Nuk të konsiderojnë. Sigurisht. Thonë ti s'mund të jesh serb.
Pra lidhet fort me identitetin kombëtar. Ndërsa zoti Skënder na tha pak më përpara se feja e shqiptarit është Ty futesh shqiptaria. pak edhe tek ndikimi i politikës dhe i fesë, që kanë... Po prap, a ka lidhje me këtë? Ndërshekuj kemi qenë? Qoftë politika, por edhe situatat historike të cilat ka përjetuar Shqipëria nuk kanë dashur që të ndërhyjnë në pjesën fetare. Sepse të gjithë e dim që nëse përfshihemi në diskutime fetare apo qoftë edhe në konflikte fetare, fillojmë edhe ndjekim ato problematika të tjera të cilat mund të çojnë edhe në përçarje midis një grupimi shoqëror apo edhe vetë shoqërisë. Sigurisht që është shumë e rëndësishme që ne nuk e kemi promovuar apo shteti nuk e ka promovuar këtë ndarjen midis personave të cilët i përkasin një besimi të caktuar fetar. Pra ne kemi patur shumë të rëndësishme pjesën e atë dashurisë dhe aty jemi promovuar dhe aty vazhdojmë që ta mbajmë qëndrimin tonë dhe pastaj feja është diçka e cila na njihet si vlerë, sepse e tillë është, dhe ka bërë të pjesën tjetër sociale që na bën ne të mundur të kuptojmë të gjithë elementët social që na duhen për një bashkëjetesë të shëndetshme ku secili pranon tjetrin, qoftë edhe i ndryshëm. Dorelda, dhe një detaj tjetër, mos ndoshta kjo vjen dhe për shkak pak të historisë në periudhën e komunizmit, nuk u cënua vetëm një fe. U cënua gjithë besimi. U mohua ekzistenca e fesë. Pra praktikisht kuptohet dhimbja e dikujt që është i përbashkët si ty. E them këtë sepse ne të njëjtin argument përdorëm edhe në rastin e afganëve të cilët erdhën në Shqipëri. Pra, le të themi na rikujtoi pak periudhën kur ne emigruam, lëvizëm vetëm për shkak të ndryshimit të sistemit. Sigurisht, kjo është në mendimin tim është një periudhë shumë e rëndësishme e cila filloi edhe të bënte këtë diferencën. Pra, askush nuk lejoi që të besonte në Zot dhe askush nuk lejoi që të shkonte dhe të kryente rite fetare. Unë mbaj mend që jo se njerëzit nuk e kanë festuar apo nuk i kanë festuar festat e feve të cilave ju përkisnin, por gjithashtu frika ka qenë shumë e madhe. Dhe në momentin që njeriu shtrëngohet për të mos ta bërë diçka, normalisht që kjo ka pasoja dhe në mënyrën se si ai mendon edhe vazhdueshmërinë e tij. Por duhet të kemi parasysh që sido që ka qenë periudha dhe nënshtrimi, shqiptarët kanë gjetur një mënyrë për të festuar apo për të mbajtur të gjallë atë besim që të paktën e kanë patur tek vetja apo familjarët e tyre. Dhe pastaj në çështjen teologjike le të diskutojmë edhe të kemi patur shembuj në Shqipëria Live të cilët kanë agjëruar gjatë komunizmit në fshehtësi, domethënë na kanë treguar. Një përgjigje me që na vuri një sfidë që jo sfidë, tash mund ta keni pak më të vështirë se sa Doralda. Pak më të vështirë. Se pak më vështirë ta pranosh që feja nuk është element identitar i këtij kombi. Jo, ka histori. Ka histori. Ne jemi studius të formave të ndryshme, sociolog, antropolog, teolog. Duke qenë në pjesën klerik. Mendoj se Shqipëria duke qenë dhe një pozitë gjeografike, një rrugë, ka dhe specifikën e vetë nga vëndet e tjera fqinjë. Rruga gjithmonë është një vënd ku kalon dhe çdo kush lë kulturën e vetë, lë identitetin e vetë, lë etnin e vetë. Kjo ka ndodhe me Shqipërinë. Por, Shqipëria ka histori. Ka dhe histori shumë lavdishme dhe që ne mburemi. Nëse Evropa sot ka të zhvillim për hir të historisë, të themi të vërtetën, u bë flim një popull i cili ndaloi një ordhi të madhe të pushtimit osman në Evropë. Dhe në atë kohë, Shqipëria ishte në unitet, fe atë dhe, ishte motoja që përballoi një nga perandorit më të fuqishme osmanet, perandoria më fuqishme kohës. Dhe pastaj fe atë dhe, keni fjalën që Shqipëria ka pasur një fe të vetë. Po krishterë, kjo është historia. Por pastaj neve kemi 17 shekuj. Por pastaj nga shekulli i parë deri kur filloi konvertimi musliman. Vlasim deri në mbas Gjergj Kastrioti, pastaj kemi një ndryshim në princat shqiptare etj. Por problemi është ky, pastaj kemi një multietnik, kemi ardhin e shumë rrymave të tjera që erdhën dhe kjo bëri që në Shqipëri kemi fe ndryshme, po dhe etni të ndryshme. Tani, vetë historia nga ka mësuar ne, duke qenë një vend i vogël, vendi i vogël duhet të bashkohet që të mbijetoj. Dhe prandaj doli edhe ajo slogani feja shqiptarëve shqiptaria. Por nuk është e vërtetë. Jo, shoh pastorin që ma bën me gish kështu, po mos ma bëj mua tani. Unë dua fjalën, prandaj. Ta mbaroj ky dhe prandaj vetëm mbaj mend që unë dua fjalën. Problemi është Jo, ky të flasi, unë dua fjalën nga ti më. Patjetër. Pra,
për neve fe shqiptare nuk është shqiptaria në çështje kombëtare, por në fe ne kemi identitetin ton dhe këtu pra është gjenitaliteti i jon si shqiptar. Me multikultura, multife, multietni, që do të thotë, dim të mbjetojmë, të respektojmë njëri tjetrin. Kjo është. Kjo është vlerë. Okej, pastor. Kundërshtimi ose dallimi im me shpjegimin historik të mikut tim. Është ky, që ne në Shqipëri faktikisht kemi formimin e një etniteti që është homogen. Shqiptarët është e vërtet që kanë kalu vizigotëta, ostrogotëta, kanë kalu njerë, por fakti që ne flasim Shqip dhe që nuk na është imponuar me fol Shqip as nga perandoria greke, as nga perandoria romake, as nga perandoria turke, nuk na kanë detyru njeri me fol Shqip. Dhe fakti që ne flasim Shqip... Që kemi ruajtur? Pra, fakti që ne flasim Shqip është i qëndësishëm i njerëzve që kanë jetu në këtë vend. Pra, ideet se kanë ardhur kombet të tjera këtu, nuk është shumë e bazuar. Kolon kanë ardhur, dihet për në. Kolon kanë ardhur dhe janë homogenizuar. Në Shqipërinë e mesme ke kolon, në Shkodër ke kolon. Por janë homogenizuar e kanë fjallën dhe kultura shqiptare pra është homogene, janë integruar. Kanë qenë në numër shumë i vogël dhe prandaj shqiptarët këtë kanë bazë të rëndësishme, që është gjua jonë e përbashkët, që është prejardhja jonë e përbashkët. Dalim të kadeu, pra. Dhe prandaj ne, kur u bëm musliman, ne e dim pse u bëm musliman. Më kupton? Dhe ai që u bëm musliman ishte vllai jon. E dinim ne, po, Ylli Gurra është vllai im, unë e di. Dhe nuk kemi armiqësi me njëri tjetrin, kurse po ti ishte, siç është tani, që vjen një emigrant nga andej me një kulturë tjetër, aty patjetër do kishim më shumë përplasje, por duke qenë se ne jemi një popull që kemi manovruar me fen për arsye ekzistenciale, ne kemi këtë emrus të përbashkët. Dhe kuptimi feja e shqiptarit dhe shqiptaria është ky. Për grekun, feja është bërë shtet formuese. Për shembull, greku thot, po nuk ishe ortodoks, nuk je grek. Pikrisht. Për turkun, feja është bërë shtet formuese. Po nuk ishe musliman, nuk je turk. Për serbin, feja është bërë shtet formuese. Po nuk ishe... E njëjta gjë. Kurse për shqiptarin ka thonë, është shqiptaria shtet formuese. Jo që ne nga darrojmë shtet formimin dhe identitetin tonë kombëtar me fe. Në kalon menja, por ka qenë një slogan i rilindjes shqiptare, pikërisht për të identifikuar tharmin bashkues të shqiptarëve, që nuk është feja, por është përkatësia jonë ndaj këtij kombi, që është i qëndësishëm, sepse vërtetohet nga gjua jonë, nuk e kemi bë me zorë ne. Dalim të përgjigje që nuk ka qenë pjesë e shtetformimit edhe identitetit kombëtar feja. Nuk ka qenë drejt për drejt. Unë faktisht do shtoje shumë. Nuk ka qenë tharmi thelbi. Nuk ka qenë pjesë në kuptimin e përkatësisë së njerëzve në fe. Do jap vetëm me dy figura, sepse kjo pjesa motoja ose deviza me shumë drejt dhe kështu do ta shoqëroj për shumë kohë apo për gjithmonë kombin ton. Feja dhe faktikisht ka ardhur me të drejtë me rilindjen. Por jo që pjesë identitare nuk është feja. Nuk ka qenë synim për të ngritur një shtet teokratik, qoftë për muslimanët apo qoftë për krishterët, por të mos harrojmë se para 109 viteve ka qenë Vebi Dibra, pra kryemifti i përgjithshëm, po ka qenë dhe Nikol Doçi, që ishte busti në Lod, në Lur, më falni, dhe të cilët njëri ka qenë kryetari i kuvendit dhe tjetër ka qenë, në mos gaboj, pastor, zëvendës kryeministër. Dhe të besimeve të ndryshme? Pa tjetër Nikol Doçi, Nikol Doçi ka qenë i krishter, katolik dhe Vebi Dibra ka qenë kryemifti i përgjithshëm. Po, vetëm i katolik. Absolutisht. Në Prizren. Në lidhe Prizren, një minutë. Pa tjetër edhe më herët, kjo që të themon është vitin 1912, çka do të thotë, këta burra dhe klerik, me përgjegjësi të madhe kombëtare, nuk e kanë shtrirë, apo nuk kanë ngulmuar që Shqipëria tashmë një shtet i pavar aq sa mbetëm në aspektin gjeografik, në ndikimin e grek, serb e tjerë, të synonte në ngritjen e një shteti me bazë fetare, por jo që figurat më të mëdha klerikale dhe kombëtare, edhe Vebi Dibra dhe Nikol Doçi, edhe figurat tjerë, sigurisht edhe nga vëllezërit protestantë apo dhe ortodoks pa përjashtuar, por këtë që më erdhën në mendje, kanë qenë bashkëformuesit e këtij shteti. Ndaj me të vërtetë ajo deviza madhështore feja dhe është kusht parsor për cilin do që është i përfshirë shërbimi publik fetar. Dhe nuk më merr mendja që në pavarësinë e një vendi mund të ketë figura kaq të rëndësishme nga secila fe. Ne mund të lidhem me këtë për ne. Krishterimi ortodoks i vën një rëndësi të madhe atë dhe dashurisë.
është i vetmi komunitet fetar që ditën e flamurit ne bekojmë flamurin dhe mbajmë një shërbes për flamurin, që do të thotë futhim atë dhe dashurisë. Kjo nuk ndryshon dhe çështje fetare. Ne mbetemi të krishterë ortodoks, po atë dhe dashës jo nacionalist në kuptimin e keq, të përjashtosh njëri tjetrin, por duke kultivuar atë bashkëjetesën fetare, harmoninë fetare, ne kultivojmë të krishterët që duhet bashkëjetojmë me tjerë, edhe pse ishin ndryshëm, edhe nga ana fetare. Po kjo nuk na bën njësoj nga ana fetare, nuk kemi sinkretizëm, kemi bashkëjetesë. Për sa kohë pranohet e ndryshmja, këtu është vlera më e madhe. Për ta mbyllur të jap një bisedë të para 100 vjetëve. Po për mlitet lutem. Eksakte, një të shkurt. Gjishi im në sheher Dibrës me Hafuz Velbi Dibrën. I thot Hafuz Velbi Dibra, o bib thot, ti je katolik dhe jeni shkallë më i vjetër se unë, jo më i ri unë. Po atë lafi gjithmonë ardhjet e brizave të feve. Se je di, bas 350 vjetë shkallë Muhameti bas Krishtit. 600. 600 e sa vjetë, sa i bjenë? 355, në kështu bjenë, s'ka problem, mos fokusohemi te ta. Qartë. Ka arë bas Krishtit, në lereve, lëmë atë. 600 vjetë. Të ti bib ka arë, i thot, biba një gjatë, thot Hafuz, të të bëj pyti, ja. Thot, a ka mbi fen katolike, fen muslimane në një që bëjnë mos e këta? Po, thot, kush është Zoti, në regull. Thot, unë njof një Zot e një atë vejë, unë si lurë. Unë si lurë njof një Zot e një atë vejë. Këta tjertë, ku të më levërdisi? Kjo është veçantia e lurës, okej. Shikoj sa më ka thonë një për... S'kemi kohë, ndjes. Vetëm unë shkurt, mos kemi ratë. Lutem, s'kemi kohë. Pra, një Velbi Dibra ishte koha kur do bëj flamuri shqiptar, dakor? Dhe flamuri ishte flamuri Skënderbeut me Shqiponjën dy krenare. Por muslimanët, u qunë disa muslimanë dhe voçën të shikoj, ne muslimanët nuk pranojmë një gjot gjallë në flamur. Dhe Velbi Dibra ka qenë ai që ka thonë, shikoj, ne nuk do ndahemi nga vëllezërit tanë të krishterë, dhe prandaj kanë pranuar flamurin me shkabën dy krenare, me gjithse nuk do ishte e përshtatshme për muslimanët. Tani, me që jemi tek heroi kombëtar. Kjo është roli i fesë në bashkimin tonë kombëtar. Me që jemi tek heroi kombëtar. Të flasim pak për ndeshjen, se ndeshja dhe përballja që ne patëm me Anglinë e fundit, ishte edhe një personazh që u shpërnda goxha në rrjet. Një personazh që ishte i veshur si Gjergj Kastriot Skënderbeu. Për këtë do të flasim pas pak, por ne ju falenderojmë për gjithë të bisedë të këndshme që patëm sot. Doralda, faleminderit edhe për ndërhyrjet e tua. Le ta quajmë si të duam, bashkëtesë sociale, tolerancë fetare, harmoni, cila do qoftë fjala. Kjo është ndoshta edhe ajo që është identifikuese për ne, duhet ta themi, pastor. Njerëzit janë mirë me njëri tjetrin. Janë mirë me njëri tjetrin. Le të vazhdojmë me teologjinë. Ka liri, mund ta themi që ka liri. Mirë, faleminderit shumë që ishit me ne, ndërkohë do të kalojmë pak minuta publicitet, pas pak do të rikthehemi. Qëndroni aty.